Kolegji Jahja Kemal organizoi festival pranveror për fëmijët e moshës 5 dhe 6 vjeçare. Në këtë festival, fëmijët patën mundësi që të ndjekin një pjesë të teatrit për alla për fëmijë, lojra të kukullave me palaçon. Nuk mungoi as interpretimi i valleve dhe këngëve të bukura të sjellura nga fëmijët. Paraprakisht të pranishmit me një fjalim rasti për shëndeti drejtori kolegjit Jahja Kemal, Jusuf Shahin, i cili u ka uruar fëmijeve sukseset të mëtejme në rrugtimin e tyre të dijes. Değerli misafirlerim, sevgili öğrenciler. Jemi krenar që së bashku me ju e mbajmë këtë festival që është një nga aktivitetet e shkollës son filore Jahja Kemal, i përgatitur në fushën arsimit, kulturës dhe sportit. Të dashur prindër dhe mësues, me aktivitetet të cilat i zhvillojmë së bashku, fëmijët tuaj kanë mundësinë që në mënyrë më të mirë të përgatiten për të ardhmen e tyre. Ne si shkollë fillore kujdesemi gjithnjë që fëmijëve t'u ofrojmë një ambient të sigurt dhe të pastër. Përveç zbatimit të programit si në shkollat shtetërore, ne përpiqemi të kontribuojmë në edukimin e fëmijëve tuaj edhe me orë shtesë, në aktivitete dhe klube për t'i përgatitur për të ardhmen e tyre. Ju falenderoj të gjithëve që kontribuat në përgatitjen e programit dhe uroj që të kalojmë sa më mirë që të gjithë. Prindërit dhe fëmijët e pranishëm në fund të programit patën mundësi që të shohin disa punime të përgatitura nga ana e nxënësve. Ndryshe, këtë ditë kolegji Jahja Kemal e shënon si ditë të hapur, ku prindërit dhe fëmijët nga mosha 5 dhe 6 vjeçare kanë mundësi të njoftohen me kushtet që ofron kjo shkollë e cila ndodhet në komunën e Bogovinës.